Klevis Kaso, kandidat për deputet i Partisë Socialiste në Qarkun e Vlorës, ishte i ftuar të njëjtën në mbrëmje në emisionin Fokus përballë gazetarit Erman Sika. Kaso foli gjerësisht rreth formimit të tij, angazhimit dhe kontributit në jetën sociale dhe politike në Vlorë, ndërsa zbuloi se ishte drejtuesi politik i Partisë Socialiste në Qarkun e Vlorës, që ja komunikoi përfshirjen e tij në listën e hapur. E cilëson një tjetër sfidë që do ta kalojë me sukses me mbështetjen e qytetarëve të Vlorës, por edhe shqiptarëve të diasporës. Një karrierë që ka ardhur gjithmonë edhe në rritje që nga angazhimi i tij si kapiteni i skuadrës së flamurtarit në basketboll, drejtori i klubit shumë sportësh, por edhe si nënkryetari i Bashkisë së Vlorës. Pa diskutim që Klevis Kaso ka një merit të veçantë në Vlorë, qyteti evropian i sportit, që pritet ta ketë edhe si një pjesë të rëndësishme të fushatës së tij zgjedhore. Gjatë detyrës si nënkryetari i Bashkisë së Vlorës, Kaso tha se ka qenë gjithmonë pranë në zgjidhjen e problemeve të qytetarëve, ndërsa përfaqëson në rajonin numër 5, ku ishte edhe drejtues politik i tij, tashmë si kandidat do të punojë për të bërë më të mirën dhe për të dhënë maksimumin në zgjidhjen e problematikave të tij që janë të shumta, edhe kryesisht në infrastrukturë. Kaso theksoi se do të jetë deputeti të gjithëve të Qarkut të Vlorës dhe nëse do të jetë në parlament pas 11 majit, do të jap kontributin e tij për zhvillimin ekonomik, por edhe për të rinj sa më të angazhuar në sport. Në pjesën e dytë të Fokus ishte e ftuar Alta Azizi Haluci, kandidate për deputete e Partisë Demokratike në Vlorë. Me një kontribut të konsiderueshëm në politikën lokale, Haluci tha se është nder për të që të jetë pjesë e listave të hapura të Partisë Demokratike dhe të kandidojë për deputete. Ndërsa doli nga primaret si ndër kandidatet më të votuara, Haluci tha se u është shumë mirënjohëse antarëve të Partisë Demokratike dhe e cilësoi një proces transparent. Koalicioni për Shqipërinë Madhështore është koalicioni me të cilin Partia Demokratike kërkon të rikthehet në pushtet pas 15 vitesh, tha kandidati Haluci, pasi Rama e ka zhytur vendin në mjerim dhe keqeverisje. Partia Demokratike ka një program të qartë, tha ajo, për rritjen ekonomike, për paga dhe pensione dinjitoze. Edhe për arsimin, duke qenë se vjen nga kjo fushë, Haluci tha se ka propozime konkrete për të dhënë të gjithë të rinjve që të vijojnë arsimin e lartë. Programi i Partisë Demokratike për emigrantët që duan të rikthehen në Shqipëri është gjithashtu interesant, ndërsa vota e diasporës, tha Haluci, do të shkojë për Partinë Demokratike dhe Shqipërinë Madhështore. Një fokus të veçantë do të ketë edhe për gratë, duke qenë se aktualisht është drejtuese e Aleancës së Grave Këshilltare në Këshillin Bashkiak. Haluci tha se pritshmëritë e Partisë Demokratike në këtë zgjedhje janë të mëdha, ku synohen 5 ose 6 mandate deputetësh në Qarkun e Vlorës.